Përshëndetje, atyre podcastin e radhës do t'a kemi me kryetarin e komunës PE, zotin Gazmend Muhaxhiri. Është kënaqësi, zoti kryetar, t'i kemi sot në këtë... Faleminderit, është kënaqësi me qenë me ju sot. Bashkëbisedim, faleminderit. Atyre ne, projekti Swiss Contactit ka qenë qysh prej fillimit të implementimit të ti në bashkëpunim me komunën e PE-s dhe kemi pa për gjatë kësaj pothuajse një dekade një ndryshim drastik që ka ndodhur në komunën e PE-s në aspektin e turizmit si një mundësi e zhvillimit ekonomik. Tash e shohim një komunë e cila është ndryshuar në një destinacion për mijëra vizitorë që vijnë çdo vit nga e gjithë bota, do të thonë jo vetëm lokale dhe rajonale. Kemi vizitorë që vijnë edhe nga Lindja, nga Amerika, Evropa, po na intereson me ditë pak cili ka qenë qelësi i këtij suksesit komunës PE-s. Që do të thonë një periudhë gjatë mandatit juaj, ka qenë vizioni juaj apo si e keni realizu? Kështu, ka qenë vizioni kahmaqëm i qytetit PE-s. Dëmë thonë, PE-a ka pas turizëm edhe ma herë, mirë po me planin zhvillimor të komunës të hartum dikun vitin 2007, është vu thekë që zhvillimi i turizmit edhe bujqësia tjenë prioritetet për zhvillimin e komunës PE-s, edhe në hartimin e ati vizioni ka qenë PE-a qyteti gjelbër dhe vital. Ajo që ka kemi bërë na këto 8 vite dishka që jemi në qeverisë, dhe më tonë ka qenë investimi në zbatimin e planeve zhvillimore komunale. Është investu shumë në rrugët në bjesht e rrugoves, sepse atje edhe ka qenë e para pam zhvillimi i turizmit. Është investu në turizmin e avanturës, do më thënë jo ndërtu 3 via ferata, është ndërtu ziplajni, kemi pas paraglojdat dhe balonen së fundmi, do më thënë me ajrë të ngrot, cilat do më thënë PE-n e kanë shëndru në destinacion turistik. Ekziston edhe projekti ma i vjetër dhe ma i frekuentum dhe është majët e Balkanit, i cili ka putë PE në hartën e evropiane të zhvillimit të turizmit të ecjes. Edhe kështu që kjo ka shku të urrit dita ditës, investimet tona ka shku gjithmonë në atë drejtim për me mundësu zhvillimin e turizmit. Po prapo mendoj që ka qenë edhe ndoshta edhe komunikimi juja, po me aktert lokal që i kanë nxitë ata, se na i kemi pa për shembull edhe në komuna tjera kanë plane, kanë dëshirë me zhvillu turizmin, mirë po është gjithmonë hezitimi me reziku ndoshta në aktivitetet reja. Në PE kemi pa që entuziastat janë shëndru në biznese, dhe më thonë e kanë pa edhe ata, ka qenë ky lloj koordinimi apo komunikimi që ju keni përdo? Ka qenë një komunikim i mirë i komunës me këta njerëz të vullnetit mirë, edhe investimi nuk është ndalë, dhe më thonë prej në vitin vetë është shku të vazhdu dhe në kontinuitet për me arrit një qëllim të caktu. Edhe fatë mirësisht ajo mande ndikon edhe në tyra për krejt komunitetin, për punësim, po, që mande ja shojnë hojrin. Edhe vitin e kalum edhe këtë vjetë, edhe pse ka qenë vit pandemik, dhe më thonë tyrat vetanake në komunën e PE-së kanë shku në rritje, këllë është një shaj e mirë që edhe këtë vjetë jemi, dhe më thonë, tyrat vetanake jonë në rritje, dhe më thonë, kemi mbëri me realizu ato targetin që kemi pasë për bugjetin e këti viti. Super. Po, a mendojnë që koha lo hapsin, do shtë atë kjo zhvillimi qëndrushëm pak ma shumë, ose ku qalon që ka nevoj halo ma shumë me në përmirësu turizmin në PE-i? Po është qasja me mirë për bjeshtë e rrugovës, mundësia që me pasë disa destinacione ose shtëpia guest house-a ma shumë, normal me pasë edhe hotelet që munden me akomodu turistat që vinë prej Shqipënisëre dhe rejonit, edhe projekti i shumë folu një ski liftit ose i qendrës turistike Borea për shkak të parkut nacional ose dhe planit hapsinor për parkun e Bjeshkuet Nemura, po shpresojmë që shpeti dhe tjetë në qeveri dhe prej qeverist kalon në parlamentin e Kosovës dhe mandejt hapet mundësit
për realizimin edhe këtij projekti. Po, shpresojmë edhe na. Jemi tu punu për me pas edhe një liçe I cili ka me shërby jo vetëm për grumbullimin e ujrave për ujitje tokës, po ka me qenë edhe një destinacion një mirë I rekreacionit edhe zhvillimit turizmit në komunën e Pinisë. E ku ka me qenë këj liqe? Po jemi të e planifiku në apsiren në mes Zahaqit edhe fshatit Glavicic, rrëth 1300-400 metra I gjatë, dyku 250-300 metra I gjërë, I cili mandej do të tikon edhe në këthimin e biodiversitetit në Lumbardin e Pejës, dhe krijimin e para kushteve për një zhvillim më të mirë të asaj zone. Shumë mirë. Po tash po më intereson me ditë edhe ju si kryetar, përveç që keni pas planin edhe vizionin, a jeni edhe personalisht aktiv në këto sporte, në këto aktivitete? Po zakonisht këto vjet ferata e ziplinin e këto I kom bo dhe vetë edhe fluturimin me paraglajt edhe me balon. Në më thonë me I pasë e sa jonë atraktive për njerëzit, dhe besoj që një pjesë madhe njerëzve që I kanë bo këto vija, jonë të kënaqun me adrenalinën që kanë pasë gjatë këtëne shëtitjeve, po dhe mundësin që me e pa dhe me shëtit natyren e bukur të vjeshtve tonë. O, kjo të regon edhe numri vizitorve që vjenë e shtohet për shtohet? Pashtë në rritje zdo herë, dhe na po shpresojmë që do tjetë një vije mire ndrymimit në zhvillimin e qytetit Pinisë. Na gjithmonë ju përmendim këto përshkak se projekti ka qenë, mund të themi kështu me pa mburje që ka qenë I sukseshëm në komunën e Pinisë dhe kjo është falë bashkëpunimi që kemi pas me ju me bizneset, entuziastat, shoqatat në përgjithësi. Edhe jemi mundu shembullin e juj me përsërit, me repliku edhe në komuna tjera. Tash përveç se unë ju marrë gjithmonë juve si shembull, peja, kryetari, qëka kishit pas ju me thonë, ose qëfar mesajë mundën I mi japë kolegëve t'juj në komuna tjera? Po, me qenë sa ma t'hapun ndaj bizneseve, mi japë mundësi njerëzve që me zhvillu idejën e tëne, edhe me qenë për kras të ideve të reja, cilat të mandej shëndrojnë biznese që punsojnë njerëz, po dhe kryojnë mundësi të rekreimit për qytetarë të komunës Pinisë, po dhe ma qërë. Faleminderit shumë, kryetar, është shumë të nacësi, një kryetar si Gazi, që I thojmë edhe na dhe komuna këto, që është shembull besoj për krejt Kosovën. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve për intervistën.